Kontrolli shëndetësor bazë tashmë është kthyer në një procedurë rutinë në kujdesin shëndetësor parësor. I konsiderueshëm vlerësohet nga bluzat e bardha interesi qytetarëve Gjirokastrit të grupmoshës 35-70 vjeç për kryerjen e kontrollit vjetor pa pagesë. Janë zbuluar raste të formave të sëmundjeve ndryshme në fazat të moderuara, por edhe në fazat e hershme, të cilat janë orientuar tek specialisti, gjithashtu edhe pacienti është informuar nga ana ime si mjek familje kujdes parësor në lidhje me stilin e jetesës të përshtatshëm për të mbajtur në kontroll tentativat për zhvillimin e një sëmundjeje, në varësi edhe të tendencave gjenetike që ata kanë. Sëmundjet që diagnostikohen më shpesh përmes check-up janë: forma prirje për diabetin kanë qenë të parat, forma hepatosteatoze ose të grumbullimit të yndyrnave në mëlçi, sepse kryen dhe analizat për mëlçin, po dhe forma të fillimit të çedimit të funksioneve renale, pra të pastrimit të veshkave, kanë qenë më prioritare. Kontrolli shëndetësor falas, sipas bluzave të bardha, është modeli më i mirë parandalues që i ofrohet kësaj grup moshe, ndaj nuk duhet neglizhuar. Gjatë vitit 2023, në Gjirokastër, Libohove, Dropull, janë nënshtruar paketës depistuese 6950 persona, ku 1/4 e tyre rezultuan me sëmundje kronike të formave të fshehta.